kanë kaluar 4 orë rrugë me biçikleta derisa erdhën në hyrje të Prishtinës. Rreth 50 biçiklistë bën rreth 70 kilometra nga letnica e Vitisë për të arritur cakun. Por këtë të diel, ata nuk kishin në garë me njëri tjetrin, ndonse njëri nga organizatorët ishte Federata e Ciklizmit të Kosovës. Këta të fundit me komunën e Vitisë dhe shoqatën humanitare Nën Tereza, me këtë rrugëtim simbolizuan shtektimin e Shën Terezës nga kisha e letnicës në misionare të bamirësisë në botë. Ciklistët ndalesën e parë e patën në katedralën e Prishtinës. Maratonën që keni bërë me biciklistët e jep një porosi të mrekullueshme, edhe të lëvizjes, edhe të shëndetit. Prej aty u nisën drejt sosfshatrave të fëmijëve në Velani, ku u pritën me duar trokitje. E ky organizim u bë për një qëllim. Qëllimi i këtij organizimi është pikërisht shënimi i ditëve të Nën Terezës, mandej është destinimi ekskluzivisht i ndihmës humanitare të sosfshatit të fëmijëve, me qëllim që simbolizojmë vlerat humane të Nën Terezës në raport me zhvillimet të cilat ne po e bëjmë sot këtë maraton. Edhe presidenti Federatës së Ciklizmit ishte i lumtur që ftesës së tij ju përgjigjën shumë ciklist nga Bar Kosova. Federata e Ciklizmit të Kosovës nuk do të ketë të ndalet me këto aktivitete dhe çdo herë që ka ftesa filloi ne nuk do të hezitojmë dhe vitin e ardhshëm do të jetë më masovike. E sos fshati u ndihmua nga Caritas Kosova, nga Bashkia Islame, nga shoqata Nën Tereza si dhe bashkëpunëtorë të tjerë me para, ushqim, veshmbathje e gjëra të ndryshme. Pasi pranoi ndihma drejtoresha Nezahate Saliu, kujtoi fjalët e Shën Terezës. Nga një herë ne mendojmë se varfëri do të thotë të jesh i uritur, i zhveshur e pa shtëpi. Varfëri e të qenurit i padëshiruar, i padashur, par njëri të përkujdeset për ty, kjo është varfëria më e madhe. Do të thotë varfëri shumë më e madhe është nëse ne nuk kemi njerëz cilët do t'i përkrahin ata që kanë nevojë. Edhe i pari i Vitisë, Sokol Haliti, përcolli nga afër gjithë këtë ngjarje. Edhe për ciklistët, kjo ishte një sfidë, por që gjithçka shkoi pa pengesa. Kanë qenë disa vështirësi, po jo të papërballueshme. Mirë kemi kalu, kështu që jemi të kënaqur me pjesëmarrjen tonë atë klubit tonë. Ka qenë një rrugë goxha e vështirë, mirë, por kur dihet qëllimi i kësaj gare, i kësaj rruge, mendoj se ja ka vlerë. Ndërsa për t'i argëtuar fëmijët, ansambli nga Vitia kishin përgatitur program artistik.